أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يَفْقَهُ قَوْلِي صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ Falëndrimet tona i takojnë Allahu Gjeleshanhu, i cili na krijoi në formën më të bukur, na udhëzoi në fenë e vërtet dhe të vetme të pranuar, na e shpalli Kur'anin udhërrëfyes dhe na dërgoi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam mësues. Salavatet tonat për zemërta, qofshin mbi fulën e pejgamberis, të dërguarit fundit, Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, dhe mbi familjen e tij të ndershme. Amin. Gjemati në rumë, në sot inshallah ta'ala në këtë ligjerat, do të trajtojmë jetën e vajzës pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam, Fatimas radiallahu anha, të cilën pejgamberi a.s. e përgëzoi me xhenet dhe na tregoi se do të jese prej zonjave të xhenetit. Dhe të shohëm çfarë ishte arsyeja që kjo grua të jetë prej atyre të cilët do të jenë në xhenet. A e bën lidhja familjare? Jo, xhamati i nderuar. Nuk hin xhenet Fatimia radiallahu anha pse është bija e pejgamberit a.s. Por si shkrujti një autor, Fatimia tha është Fatime. Dhe xhamati i nderuar, pejgamberi a.s. në fillimin e shpalljes së vet, dhe duke qenë një ditë duke u prezantu islamin i dhujtarve, pejgamberi a.s. i thirit gjithë fisin Kurejsh dhe i lajmëroi për islamin, dhe në fund të saj, tha, punojni, tha, se askan, tha, nuk e shpëton lidhja familjare, po si cali shpëton në bas të punve të veta. Tha, puno, tha, oj Fatime, tha, se nuk shkon, tha, në gjennet pse i e bia ime, po, tha, duke punu veprat mira. Pra, pejgamberi a.s., ja boni me dije, që mëse mbaje mendja se jëm vajze pejgamberit a.s. dhe tash e kam garantu me xhenetin. Jo, pejgamberi a.s. nuk i edukon të në këtë mënyrë, por duke mësu si cilin që të punoje pun të hajrit. Sa që njëherë e pa duke bart sinxhirin e altanit, dhe pejgamberi a.s. nga frika që mës e kaploja ato ndo një mendjemadhësi, apo frika që mos ja japë asaj zekatin, ja boni me dije se kjo është një send që të shënë gjenem. Pra ka mundësi zbukurimi, ti e mban për zbukurim, po nëse e mban një tesh për mendje madhësi, për qitë qalom, ajo është udhe gjenemit. Nëse e mban një alton, ja ke dhanë zekatin regull, po nëse s'ja ke dhanë zekatin, ajo është një pun që të shënë në alton. Sa ne prej vajzave tona u blejmë alton, sa prej grave tona u blejmë alton, e nuk i mësojmë sa i altoni ka dhe zekat. Nuk u përkujtojmë asni herf vajzave apo grave tona, se për këtë altonin që jetë e mbajnë qaf, duhet t'i ipët zekati. Ne kemi lanë këtë, vetëm shikojmë vë apëm qefin, ama nga ana tjetër. Ditën e gjykimit ajo të shëndrohet në dënim për atë person i cili e ka bajt dhe si ka dhënë zekat. Si tha Allahu Xheleshanu në Kur'an, ata që se japin zekatin, pasunia e tyne, thot dhe fërkohet për zjarmin e xhenemit, dhe me të thot kanë të lihën balët e tyne, ftyrat e tyne, shpinat e tyne, gjoksat e tyne. Pra në këtë mënyrë dhe dënohet njeriu me pasunin e vetë, nëse si jep zekatin. E pejgamberi a.s. dëshironte që fëmijët e vet t'i edukoje në rrugën e islamit, që t'i edukoje të jenë në rrugën e Allahu Xheleshanuhu. Dhe Fatimia radiallahu anha
si vajza më e vogël e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, xhamati ndarum ishte çdo herë pranë pejgamberit alaihi wasallam. E donte shumë edhe vet pejgamberi alaihi wasallam. Një ditë Resulullahi sallallahu alaihi wasallam duke u falte qabja, po kjo ende duke qenë fillimi i kohës së shpalljes, kur mushrikët nuk i lejojnin muslimanët që dalin edhe të përfërmojnë islamin përpara njerëzve. Po pejgamberi alaihi wasallam dol dhe e fali namazin te qabja. Ebu Gjehli dhe një grup tjetër të Kurejshve që ishin aty afër than, cili tha prej neve dëshkoje dhe demare një pjesë të mbeturinave që e kishin prej një deve disa ditë për para, dhe ato zorët e devës i kishin hedha që me një qosh. Dhe Ebu Gjehli tha, kush dëshkoje, tha dimare, tha ato zorët e devës, edhe kur të bere Muhamedi a.s. seçde, kja fugni mbi shpin. Dhe u qunja dy persona prej mesit tyne, dhe pejgamberi a.s. duke u falë, kur ranë seçde, këto morën ato zorët, edhe ja hodhën mbi shpin. Dhe thot, dhe shkaku i kësaj rëndësis që ju vëndu pejgamberi a.s. shpin, nuk mund të qohët, pejgamberi a.s. bën seçde dhe nuk mund të ngrije kokën. Dhe atëherë fillun Ebu Gjehli dhe tjerët që ishin ati afër të qeshin, fillun të bëjnë talje. Atë shumë fillun të qeshin, sa që ushtrinë në kokë shpine, dhe fillun dhe thotë të talën me pejgamberin a.s. Dhe në këtë moment, vrapoj vajzë e vetë Fatimia radiallahu anha, dhe ja hëqë ato mbeturinët, ato papastërti që ja këshin hedhë në shpinë. Dhe unë ngrit për nga meri a.s. u qu prej aty, edhe i malkoj. I malkoj gjemat i ndërum, po në momentin kur filloj t'i malkoje, aty në undale qeshmja. Si kënë të qesh, undale qeshmja aty në. Pse ndalen qeshmen? Se dishin se duaja që bëhet të qabja, bëhet kabul. Dhe malkimin të cilin dikush e bën për padrejtësi të qabja, bëhet kabul. Këtë ditë edhe Ebu Gjehli, këtë dishin edhe i dhujtarët pagan që ishin aty. Dhe, kur e boni këtë dua, ata siken të kesh undalen. Dhe u friksun se me të vërtet do t'i kape malkimi që i boni pejgamberi a.s. Dhe pejgamberi a.s. u lut për Sicilin në emën. Tha, o Allah, tha, ty tha tala të merësh me Ebu Gjehlin, ty tha tala filanin dhe i përmendi me emën. Abdullah ibn Mes'udi radiallahu anhu ishte ati afër, thot unë kom qenë afër për shkaku pse ishte fillimi islamit dhe nuk kisha mundësi të afrom të ndihmoj se pasaj dëmbyqshin mu. Thot po i këm pa, thot kreq ato që i përmendi me emën pejgamberi a.s. u vrajtën, thot, në luftën e Bedrit. Të gjithë që ato thot që ka i përmendi me emën, krejtë thot ka një, të gjithë thot i kompa të vram në luftën e Bedrit. Pra kështu i zumë malkimi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po kush isha jo që vrapoj të ndihmoj e pejgamberit alaihi wasallam? Ishte Fatimia radiallahu anha. Dhe Fatimia radiallahu anha kur mbrini moshën 18 vjeçare, pejgamberi alaihi wasallam e martoi vajzën e vet me Aliun radiallahu anhu. Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu. Kemi përmendur se kush është Aliu radiallahu anhu në një ligjërat në veti. Dhe pejgamberi a.s. e martoi atë me pejgamberin a.s. Do thote Aliu radiallahu anhu ishte dhëndri pejgamberit a.s. Dhe këta patën 4 fëmijë. Dhe është interesante se pejgamberi jonë a.s. deri sot që ka pas ardhës të gjithjon prej lozës së Fatimës radiallahu anha. Sepse djemë të pejgamberi a.s. e kemi përmend të gjithë kam vdek të veçli. Dhe thot djemë të pejgamberi a.s. gjithë kam vdek në moshë të vogël. Njani 2 vjeç, njani 5 vjeç, njani mëj vogël se 1 vjeç. Do thot kam vdek duke qenë ende të veçli. Ndërsa vajzët, pejgamberi a.s. që i kishte 4 vajza, i martoj ata. Po edhe ata vdiqen. Do thot të gjitha i vdiqen fëmijët pejgamberit a.s. duke qenë ai gjallë vet.
vetëm Fatimia radiallahu anha jetoj mbas vdekjes pejgamberit alayhis salam. Ndërsa gjithë fëmijët e tjerë pejgamberit alayhis salam i vdiqën duke qenë gjallë dhe vetë me dorën e vet pejgamberit alayhis salam i ka varros fëmijët e vet. Dhe Fatimia radiallahu anha është e vetmja prej cilës pejgamberi alayhis salam ka pas ardhsi. Dhe sot çka gjenden në botë dikundi nëse ka dikush që është pas ardhës i pejgamberit alayhis salam është duke ardh prej lozës së Aliut radiallahu anhu dhe Fatimës radiallahu anha. Dhe kjo për u martu me Aliun radiallahu anha, a filloi këtë çese çallom, ti thotë Hazreti Aliut, a e di une vajze kujt jam, a e di kush jam une, si e thunë sot do vajza kur martohen, mendojnë se ende jonë të shpije babës vetë. Dhe ata mendojnë se tash ka shku, u ka martu dhe tash duhet bëhet komandant shpijën e huj. Nise t'u kalzoje burit vetë që ka duhet boje, vjerive t'u kalzoje që ka duhet boje, kunatave t'u kalzoje që ka duhet boje. Ajo mendojnë se u ka bëhet tash komandant ati të shpija. Duhet ato t'a vëndojnë njeri i cili dhe jese kryetari shpijës. Ne gjemat i dim traditët tona dhe adetët tona. Ne kemi qef në shpijën tonë, unë t'i jëmë komandanti. Ama kur e përcjell vajzën, nuk e edukon vajzën, ti thotë oj bija ime. Tash je të shku nuse, më të të mbaje mendja se je të shku të bosh kryetare atje. Të bosh domaqin ke shtëpis. Po je të shku nuse, të hapi sytë se si të sillesh. Hë ta edukoje pak vajzën. Ta mësoje pak vajzën ta pregadite për në shtëpi huj. Ama jo, të shtëpia vet ka qef ajtje se domaqini. Ama vajzën e vetë kur e marton nuk e mëson se si duhet sillet ajo në shtëpi huj. Dhe sot po shohëm shumë vajza kur shkojnë dhe martohen, ndihen sikur ato janë më tash që duhet ta kontrollojë shtëpinë. Nuk e ngjon as burrin, nuk e ngjon as vjerin, nuk e ngjon as vjerën, kërkujt nuk jep llogari. Kur tim tekët çelësat në xhep veturën si më e qen beqare. Ti ke qenë te shtëpia ke dal kur tu kam tek, po tash e keni burr, keni njerëzit shtëpisë. Duhet ta kesh një rënd të shtëpia ta mbash. Ama s'po mbahet. Pse? Se të shtëpia e ka mësu nani e babi, hajde që i ke mamit, hajde që i ke babit, qoti, hiq, kërkujt më zjebë gjevam. Dhe ajo s'pytën as babën e vetë, as nanën e vetë, dhe pastaj kur martohet, atje mendon se është hala babi e mami. Ato dhe lazrojnë ka kryja, di thojnë, hajde e bën qka dush. Dhe sot, qka ndodhën, me qindra shkurorzime, me qindra divorce, dhe thot, ndahën, hala pa ardhë martes. Pse? Se nuk mundën ta përballojnë jetën martesore. Ajo mendon se u ka martu të rije na për restorane. Mendon se u ka martu të shkoje na për pushime. Sa u ka martu burin të ashtje në borç, hajde që në Turkije, se filonja e pajnë, Instagram e ka qitë në Turkije. Sa të vije pi Turkije, hajde burë, shkojmë Dubai, se shullo filonja qeter në Dubai kishku, hajde në mu që më Dubai. Edhe i shkreti burë të i shku roga këtë në përpushime. Jo për qefin e vetë, po grujës tja po e qefin. Edhe në fund, qka ti thot e gruja? Pape, po kur këm pa hajrën për ty? Kur së të këm pa dhe një hajrë për ty? Në kem shelë që këtu të shpia. Ha? Në kem shelë të shpia. Si cili mot ka 2-3 pushime i bën, edhe prapë thonë në kem shelë shpi. Po ti më donë të të lamë nuja gjendeti si peshkë. Trish gjithë ditë më dalë shprej u, hiqë më të të bimë të ka. Dhe sot që këto probleme gjemat shkaktojnë që të ndahën vajzat e djemë. Pra ndaj, duhet t'i hapim sytë nësi prinder. Mëse lazroj e vladin shumë. Mëse me ndose jeta është e rafsh. Kretë ty duhet të të nështrohën, kretë ty duhet të t'i bën qefët. Nuk rënë dy njaja për qefët e tuja. Nuk bot një shpije nështru me qefët e tuja. Pra ndaj edukoje e vladin, jo ma se, hoqo, hajde se ma kanë lonë qikën, jafe ta kanë lonë. Pse kanë lonë? Pse ka të është bëtë komandant dikundi? E, jo, për komandant qoje në ushtrinë e bëhat. Ama, jo në shpinë e dikujt. E, Fatimia radiallahu anha, bie për nga merit, nuk ishte bie një njerit zakonëshëm, po nuk i thoi të Alis, a e di kush jam une, a e di ka një kom vlazni, a e di ka i kom minxalar. Nuk i thoi të kështu. Sot disa vajzë u thonë burave, a i di se ka i kom vlazni une, a i di ka në kom babu une.
E nuk bën kështu xhemat. Fatimia radiallahu anha e kishte bab Muhamedin alayhiselam. Ama nuk u lazrofte me këtë. Po punojte te shtëpia, bojte punë, gjithë ditë punojte. Nuk u an kofte, nuk lipte pushime, nuk lipte deti, nuk lipte kushte luksuzi. Sot kret luksuzet i kanë pak naçme, kanë depresi, kanë na për hapa, kanë na për ilaçe. Pse? Lazrijet njerin xhemate bin depresi. Lazrijet e tepërta njeriu e bën pak naçë. Pse? E ka mbri ujtin tash edhe një tjetër, një tjetër, një tjetër, edhe kursën kënaqet. Prandaj njeriu duhet të dijë shiqir asaj çka e ka, jo të lipë gjanat që si ka. Dhe Fatimia radiallahu anha lese punojte brenda shtëpis. Po shkojte dhe mbushte ujë. Shkojte mbushte ujë larg në një pus. Edhe mbajte në shpinën e vet ujtin. Dhe duke qenë lodhët në këtë mënyrë vazhdimisht duke punu. Një ditë i tha babës vet, thot, o baba jem, a ka mundësi, thot, me ma caktu, thot, një shërptore. Një grua vije se në atë kohë ka pas shërptore, kam punu vajza, gra për njerëzit tjerë. Thot, a ka mundësi të ma caktojsh një shërptore të vije të mdihmoje pa kokolla punëve të shtëpis, se u lodhëm brenda shtëpis, bafqe, obori shtëpis, uj shkojë mbushi, berëm dhe një punë të ma heke se u lodhëm. Çka i tha pejgamberi alayhiselam? Tha, unë tha do të mësoj një send më të mirë se shërptoria. Tha, qëfar? Tha, para gjumit, kur shkojsh të flesh, të thuish 33 herë subhanallah, 33 herë elhamdulillah, dhe 34 herë Allahu Ekber. Këtë mënyrë 100 herë të bëjsh dhikër, dhe kjo thë do të t'jape energji ty i mbrenda ditës. Dhe thot Fatimia radiallahu anha, nisa ta praktikoj që këtë dhikër, para gjumit, dhe e pash vetë vetën me energjit plot për t'i bo punët e shpijës. Dhe gjematin dhe rumë, pejgamberi alayhiselam këtë mënyrë i mdihmoj të Fatimës. Jo me luksus, jo t'i thot Alisa, a jetë ma mbit bijen, a ha qka jetë i bo bijes teme, jetë e mbit me punë, hajde e gjeja dhe një shërtore, jo, jo, jo. Pejgamberi alayhiselam e këshilloj vajzën e vetë, nuk e thiri dhondrin e vetë, po e thiri vajzën e vetë, e që kështu du t'jën babalarët. Kur të ndihet diçka se shkon ndërmjet tyne, ti bëj telefon vajzës vetë ta qortoje. Ta shohë çka ka punë. Jo më një herë dhondri, çka ka punë o dhondri. Jo, jo, shife një herë vajzën. Se çdo herë problemi nuk mund të vijë vetëm pinionin e xhema. Duhet shikohet burimi i problemit. Dhe në këtë mënyrë ta gjejm ilaçin. Dhe pejgamberi alayhiselam e thiri vajzën e vet dhe bisedoi me vajzën e vet. Dhe këshilloj vajzën e vetë dhe ja mundësoj që dale në këtë mënyrë prej situatë. Edhe pse donë të mas shumë t'i prej krejtve. Sa që edhe në shumë raste i krahason të sendet me Fatimën radiallahu anha. Njëherë në kohën e pejgamberit alayhiselam, duke qenë në Medinë, kishte vjedhë një grua. Po ajo gruaja nuk ishte prej shtëpisë zakonshme. Nuk ishte prej familjes zakonshme, po ishte prej një familjes së pasur, prej familjes me autoritet. Dhe ajo vajza, edhe pse ka pas familjen me bollok, me pasuni, dora kur mësohet vedhë është problem talone, edhe pse ka shumë pare vet. Dhe kjo kishte vedhë. Në një transmetim tjetër thuhet ka marrë borxh e pastaj ka mohu borxhin, ka thonë s'kam borxh. Këto janë variante se si pas të e kanë stjaru ulemat. Dhe dënimin që e parapa pejgamberi alayhiselam ishte prerje e dorës. Ka vjedh dipritë dorë. Qashtu e para shesheriati. Dhe njerëzit thanë, si t'ja presim dorën, e dinit qike kujt është kjo. Kjo nuk është qike dikujt thjesht, është qike dikujt me emën. Dhe shkuhun, thanë t'a qëjmë dikandin që pejgamberi alayhiselam e donë, edhe për hatër të ati, tja fale. Dhe qënë Usame ibn Zejdin. Usame ibn Zejdin ishë rritë në shpit pejgamberit alayhiselam. Nuk ishë djali ati, nuk e kishë asë nip, po pejgamberi alayhiselam, babën e Usamës e kishë marë si birë shpirë, si themi ne. Do thot e ka rujtë në shpijën e vetë, po se ka pas djalin e vetë. Dhe kje ka pas një djali Usame kanë. Qujtë pejgamberi alayhiselam e ka dhe shumë këtë Usamë. Dhe shkonë Usamja, i thot, ja Rasulallah, a ka mundësi, thot, kësoj gruës që ka vjetë t'i falët?
qafalisht dhe thot, mos i pritet dora se është familje me emën. Tha, o, Usame, tha, a ke ardhët ndërhinjsh të haki Allahit? A ti ku është haki Allahit, ke ardhë ti të ndërmjecojshë. Ty të kam betë puna, ta anulësh një hak të Allahit, një dispozit Allahit. Kush i e ti? Thot, unë djeva shumë keq. E pa është vetin fajtor. Dhe qka tha për nga Meri Aleislam? Dol para njerëzve. Tha, ka disa njerëzi që më qënë, thot, dikandin që e du, për t'ja falë, thot, një gruës që ka vjedh dënimin. Po, thot, popujt për para, u kanë shkatru, kur e kanë zonë të bo një krim, thot, fukaran, e kanë dënu. Ama, kur e kanë zonë, thot, pasunikin, ja kanë falë. A, kjo është me famë, këtë duhet t'alëshojmë. A, fukarajën, dënoje, këtë shtije më burke, epi qitek, preja dorën, për këtë so problem. Thot, shkaku i që kësaj, popujt për para jenë dënu. E unë thot, nuk du populli jenë dënu. Pra, që më zvije dhe të umeti Muhammedit, ale islam, ki fenomen, ku ati me autoritet do t'i falet gabimi, a fukaraz do të dënohet. Si sot që po veprod në për disa shtetet arabis, që i thoj vetit, kinse muslimon, se s'kishim pasat o muslimon lë kur gjo, vetëm gjamiët se zemrët i kishim pas ma kese jahudit, dhe që ato gjematin dërshëm, që ato njerës, do thot, nuk ka mundësi të jenë mbrojtje islamit. Dhe sot gjatë vende, si qënë shtetet arabe, me zoni fukarat e vjedh, ja presin dorën. Fukaras në Arabi, me zoni fukara, ndoshta që ka ardhë api Bangladeshit, a ka ardhë një fukara api Afrike, me zonë se ka vedhë dhe në shishe uja për diçka tjetër, a në shëriat ja presin dorën. A ato princët e mbretni që ka bëjnë zezët, aty në vetëm u aputhin dorën, aty në sëmva presin, aty në u aputhin dorën. Si shpo shohëm sot, i pët fetfa nga ana e ulemave që duhet sulmohet Izraeli pse është e bo padrejtësi kundra muslimanve, mbretnit e arabve dalin thonë jo, ne dhe mbrojmë Izraeli, dhe rujmë mësi sulmohet dikush. Dhe tash, qka duhet bohët me këta? Dhe gjemati ndërshëm, pejgamberi alayhis salam, qatë që e kishte frikë, ndodhi, sot e kemi prezente, ku fukaras i hipët dënimi, e zotnis ati i falet në Arabi. E qka tha më fund pejgamberi alayhis salam? Tha, jo tha kjo grua, tha që nuk e dikusho, po tha, edhe Fatimja, vajza jeme, thot me pas vjedh, unë thot do t'ja prit qadorë. Shifë drejtësia e islamit gjemati ndërshëm, që kjo është islami. Jo, valla, djali jem mdhejmët, s'ketë se ne dënoj, ama me ka në dikush tjetër, valla, e qëfar dënimi jam. Sot qka bojmë policia jo, e ndalën dikani ta dënoj, a që se nje, u bja këti dënim, se ki, ndukët s'pas ka të njofshëm. Ama, kur e shese nje, ave se ti njerë jemje, që? Ha? A se bojmë ne që këtë gjemat, atë që e njohëm, ja falim, atë që e njohëm, ja bojmë me të njofsh me diçka punën, nga ana tjetër, atë që se njohëm, ndajti bohemi diktator. E gjemati në rumë, pejgamberi alayhis salam, qka tha, si e mësoj Allahu Xheleshanuhu, edhe Fatimja, vajza ime, tha me vjedh, tha, unë tha do t'ja kësha prej dorë. Kjo është drejtësia islamit. Nuk ka përparësi e vladi ndaj të tjerëve, kur ti do t'a kiesh ligjin dorë. Kur ti do t'a kiesh diçka ndorën tënde, nuk duhet të bësh dallimin mes njerëzve. E pejgamberi a.s. nuk bën të gjemat dalim në mes kërkujt. Pra ndaj Allahu Xheleshanhu prej një qytetit vogël që ishte Medinja, aty filloj të ndërtojt shteti islam, e pastaj mbrini deri në qoshin e Afrikës në Maroko dhe mbrini deri në kufit e Kinës. Me qfar? Me drejtësi gjema. Me drejtësi. Dhe mbajtën me mija vjetë prej në kotë pejgamberit a.s. deri në kohën e Perandorisë Osmane, deri në vitin 1912, ekzistoi shteti islam si një tërsi. E kush e bani që të ekzistoje kaq gjatë, përgjatë mbi 1200-1300 viteve, e bani drejtësi e gjematin në rumë. E bani puna me drejtësi. E kur të punohet me drejtësi, ti nuk dëshikojsh a e kjetë njofshëm. Sot policia që ka të pyten, a kje dikandin,
nuk shikon çfarë krimi ke bërë dhe sa takon dënimi, ja bon thot a ki e dikant, a e një dikantin ti bësh telefon, ja mbosi ato lotarit, hajde tash telefon, a ki e t'njofshëm atje. Po vikaj prijatel, s'ka o kështu që ma, qëriati nuk e një këtë punë. Ama ne, thujmë, si cilin me ne kur t'bisedojmë, themi, valla, zullum është e kjo korupsia. A nga ana tjetër shumica prej neve e punojmë korupsinë. Po kanë dojmë ta mashtrojmë ne? Allahuna. Gjematin dhe rumë nuk mund ta mashtrojmë Allahun, mund ta mashtrojmë një një tjetërin. Ama Allahuna di shumë mirë se kush jemi. Pra ndaj, ne duhet fillojmë përmirësimin e vetë vetës. Pejgamberi alayhiselam filloi prej te vajza e vet. Dhe nga dashnia e madhe çdo herë mirë te për shembull Fatime radhiyallahu anha. Në kohën kur erdhi vdekja pejgamberit alayhiselam ishte në shtratin e vdekjes e thiri afër Fatime radhiyallahu anha. Dhe i foli diçka në vesh. Kishte edhe njerëz të tjerë aty afër, po i folin në vesh Fatimes radhiyallahu anha vajzës së vet. Ajo qajti. Dhe pas një kohë e thiri prap, tha, hezë të thëmë edhe diçka. Dhe prap i folim vesh, e pas taj qeshi. Nuk shkoj shumë kohë vdish për nga Meri a.s. Duke qenë gjallë, e pyten Fatimën radiallahu anha ishja, thot, shka të tha për nga Meri a.s. vesh, ta së ne kalzoj, tha se është për nga Meri a.s. gjallë, kjo është ta sekret, kjo ma ka thonë për nga Meri a.s. Po kur vdish për nga Meri a.s. Për sëri Aisha ishte kurioze ta dije, çka i ka thonë? Tha, çka të tha atëherë tha më veshta pejgamberi alayhiselam? Tha, kur më thiri për s'pari herë, më tha, oj bija eme, nuk do shkoje shumë gjatë, unë prej që kësaj smundje, thot, do vdes. Dhe unë thot, u mërzita dhe qajta. Dhe pastaj thot, për sëri më foli më veshta, oj bija eme, e para prej familjes teme që do më bashkan gjitë, tha jeti. Dhe atëherë thot, u gëzova. Shihe? O gzu Fatime radhiyallahu anha se do t'jese e para që do vdese mbas pejgamberit a.s. Dhe ulema thojnë, disa kanë thonë, Fatime radhiyallahu anha ka jetu 70 dit mbas pejgamberit a.s. Disa kanë thonë, ka jetu 2 muj, disa kanë thonë, 3 muj, disa kanë thonë, 6 muj. Kjo 6 muj është më e përhapët në mesin e historianve dhe shumica e mbajnë qëndrimin se 6 muj do thotë pejgamberi a.s. Fatimia ka jetu mbas pejgamberit alayhiselam. Dhe kjo xhamati ndërum pejgamberi alayhiselam për Fatimën radhiyallahu anha bien e vet kishton se katër gra janë prej zonjave të xhenetit. Thot Mariemja, nana e Isus alayhiselam, Khatijja radhiyallahu anha bashortja e pejgamberit alayhiselam, Fatimia radhiyallahu anha bie pejgamberit alayhiselam dhe Asia gruaja e Firaunit. Edhe për këto Merjemën dhe Asien do të mbajmë ka një ligjerat në veti gjematin dhe rumë. Po ashtu thot për nga Meri a.s. në një hadith tjetër, thot se Fatimia është më e mira prej grave të gjenetit. Fatimia është më e nderuara dhe më e mira prej grave të gjenetit. Dhe me këto hadithe në bot me dije se për nga Meri a.s. Fatimën radhiyallahu anha e ka përgëzu me gjenet dhe ajo do t'jese prej gjenetit. Dhe kjo ishte bujare xhamatin e rum. Ishte që ndihmojte nevojtarët. Një ditë i kish pas smut bitë vet Hasanin dhe Husejnin. I kish pas të smut dhe kur u shnoshën ata, kjo prej qefit tha do agjëroj 3 ditë. 3 ditë do agjëroj pse Allahu xheleshanu thot mi shnoshi djemtë mi. Dhe agjëroj ditën e parë, po në kohën e para se të vije iftari. Kjo e kishë bëhë hazër një ushqim për iftarë, se s'kishin pasunit ma dhe këto, erthët një fukara të dera dhe u lipi sadaka. Kjo s'kishë kur gjonë shpi Fatimia radhiyallahu anha, veç atë iftarin që e kishë bëhë. Dhe e morë, ja dha fukaras. Dhe për veti, piti vetëm ujë. Qetër se kur gjonë. Dhe e bo një prap një jetë, se s'kishë ka të haje. Jo se asaja ka dhonë e frigiderin plot si i kemi ne. Jo, vetëm ujë kishte. Dhe tha dhe bëj tha prap një jetë. Për sërit nesërmit shkoj Aliu radhiyallahu anhu ti bleje diçka për ta bëj iftarin. Dhe xhamat para iftarit i erdh një jetim të dera. Dhe i tha ka mundësi tha të mdimuj shumë tha jo më jetim me mdimu diçka sadaka. Prapja dha iftarin e vetë. Dhe ditën e tretë
përsëri një person që kishtë qenë i zonët robë dhe ishtë në robëni, kishtë artë e dera dhe ja kishtë dhonë edhe asaj iftarin. Tre ditë radhazi, Fatimia radiallahu anha, iftarin e vetë, u a dha nevojtarve. Dhe për këtë arsye, Allahu Gjeleshanhu e përmendi edhe në Kur'an, po jo me emën, po e përmendi si fenomen dhe tha ata të cilët e ndihmojnë nevojtarin, jetimin, edhe të robnuarin kur vetë kanë nevoj. Dhe Allahu Gjeleshanhu, krejt ulemat kanë thonë se kja jet ka zbritur për Fatimin radiallahu anha. Allahu Gjeleshanuhu na bofte dhe neve të jemi pre atyne, të cilët do të jemi në pun të hajrit, të jemi në dihmuës të nevojtarve dhe të jemi pre atyne të cilët do të alidhim zemrën ton për dinin e Allahut. Subhanakallahumma bihamdik, eshhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.